që prej datës 14 nëntor që shënon dhe fillimin e punimeve për unifikimin e alfabetit të gjuhës Shqipe, në manastir ka nisur një sër aktivitetesh. Organizimin do të kulmojnë me 22 nëntor, datë e cila për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut është fes zyrtare. I pranishëm gjatë kësaj të martë në manastir ishte edhe presidenti Bajram Begaj, kreu i shtetit bëri thirrje për ruajtjen e gjuhës. Kjo ditë është e rëndësishme jo vetëm sepse ata burrat nderuar umblodhën dhe vendosën për gjuhën dhe alfabetin, por edhe sepse shërbeu në një farë mënyrë edhe si formësim për shtetin e ardhshëm shqiptar. Kështu që pjesëmarrja ime do të jetë gjithmonë në manastir. Dhe ta blersoj si një vend peligrinazhi, ku të gjithë shqiptarët duhet bashkohen me njëri tjetrin dhe të festojnë atë që është më e rëndësishme për një kohë, gjuha dhe kultura. Ndërsa në Shqipëri prej vitesh duket se kjo datë është lënë në hares, jo vetëm që nuk është pjesë e kalendarit të festave zyrtare, por edhe institucionet kombëtare e kalojnë në heshtje. Ky vit përkon me 115 vjetorin ku në selinë e klubit Bashkimi, në manastir me pjesëmarrjen e personaliteteve të njohura shqiptare të kohës, nga të gjitha trevat shqiptare si dhe nga diaspora, u vendos krijimi një alfabeti të njësuar.